Kur dëgjojmë fjalën burg, imazhi që përftohet është ai një vendi të mbyllur, të rrethuar me tela, me mure të larta, veshur në krye me copëza xhamash që reflektojnë sa herë që rrezet e diellit bien mbi to. Një imazh që shndërrohet jo rallëherë në një pamje të frikshme dhe misterioze. Janë më mira njerëz në botë që e kanë provuar nga afër ndjesinë e izolimit në burg. Disa kanë qëndruar me ditë, të tjerë me muaj, disa me vite, por ka nga ata që kanë kaluar gjithë jetën pas kangjëllave që ndajnë si një fije lirinë me ngujimin. Të gjithë e dinë se çfarë të hedh përtej atyre mureve të padepërtueshëm nga jeta normale. Herë të shtyrë nga vrulli i moshës, herë të detyruar nga rrethanat, e herë nga nevoja për para. Por brenda asaj skute as pak të zakont për ne të botës së këtejshme, jeta e tyre merr formën e një rutine krejt të zakonshme për ta. Jemi në burgun e Reçit, aty ku vuajnë dënimin personazhe që kanë kryer krime që nga vitet 97 e këtej. Jeve Pereç është një burg i sigurisë lartë, i cili është krijuar relativisht është një kohë të shkurtër. Si burg është hapur në vitin 2018. Burg i sigurisë së zakonshme dhe prej 6 muajsh me urdhë të Ministrit të Drejtësisë është burg i sigurisë lartë. Ky institucion ka kapacitet prej 860 të dënuar dhe të parabërgosur. Aktualisht në Jeve Pereç janë të akomoduar rreth 650 të dënuar të parabërgosur. Të dënuarit janë ka dhe mbi 60 që janë të dënuar të sigurisë lartë, ndërsa pjesa tjetër janë të parabërgosur dhe dënuar të sigurisë zakonshme. Përkatësisht 302 të sigurisë zakonshme dhe të parabërgosur janë 240. Kuptojmë se kemi të bëjmë me një burg kapacitetet e të cilit janë tejet të mëdha. Pra, brenda tij jetojnë ato persona që për botën jashtë janë konsideruar me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Duke qenë se Jeve Pereç ka 6 muaj që është institucion i sigurisë lartë, këtu kemi mbi 20 të dënuar me burgim përjetshëm. Por kemi edhe në sigurisë zakonshme, do të theksohu që kemi shumë persona që janë të dënuar mbi 25 vjet, 20 vjet, 22 vjet, 25 vjet burg, dhe janë persona nështa më shumë problematik se sa këto të sigurisë lartë. Sjellja e atyre duke qenë gjithçka varet nga sjellja e punësit policisë, sjellja jonë, por ne duke qenë se sistemi i burgjeve, të ndërthuar sistemi i policisë, sektori i policisë, në bashkëpunim me sektorin edukimit, sektorin juridik, sektorin logistik, të gjithë bashkë, dhe në këto momente nuk kemi pas asnjë problem, asnjë shqetësim nga këta të dënuar. Normalisht që ka probleme të vogla që lidhen jo me siguri. Por si është koncepti për burgun sot? A është me të vërteta që zymët sa vet imazhi dhe emërtimi? Si jetojnë ata rrethuar me tela të gjëmt? Filtrat e sigurisë që kalohen për të hyrë në regjimin e brendshëm janë të shumta, çka krijon bindjen se kontakti me jashtë shkëputet me njëherë. Ndjesia e parë është e hidhur, është si të thuash një botë paralele. E vetmja gjë që e lidh me përditshmërinë tonë janë aktivitetet që zhvillohen brenda në të. Atëherë, në momentin e parë që burgosi vjen në institucion, psikologu që e takon se punonjësi social bën një plan individual të trajnimit të trajtimit të burgosur mbi bazën e ujave që ai paraqet. Përveç këtyre kemi gjithashtu edhe programet rehabilituese, kemi programet e karakterit fetar, kemi programet të karakterit social dhe kulturor, gjithashtu dhe trajnime profesionale. Aktualisht në
Jeve Perec në bashkëpunim me shoqatat ndryshme, me kishën katolike, me shkollat profesionale, kemi hapur disa kurse. Për momentin kemi një kurs gjermanishte, të cilët frekuentohet nga të dënuar dhe të parburgosur. Kjo fal një mes madhe që në ka dhënë si sa kisha katolike. Dhe jemi në proces të hapjes së disa kurseve elektrik, hidraulik, në bashkëpunim me shkollat profesionale, Shenjë Zefi Puntor në Rreshen dhe me shkollën profesionale Arben Broci në Shkodër. Nga të mësuar me idenë se burgu është një izolim total, ku askush nuk ka të drejtë të shprehë dhe vërë në zbatim talente dhe dëshirat e veta, gjetëm diçka të rësisht të ndryshe. Të vendosur se duhet të shpaguajnë për veprimin e bërë, ata kanë gjetur një mënyrë për të mos qëndruar tërësisht të izoluar. Aja është të rësoj, jatë fakt se sa po e jim të mërëhena në rarin e saktum, kërë kemi në orë nalë, nuk din ma se ku i e në posin tane dhe nuk me në gjatë tjetër për jashtën, dhe i sa të mërëhen në rarin. Pa është dhe diqka bukur, është ma të ebrë dhe zbavitjet, për që dhe i sa s'ke që ban tjetër gjatë to. Kam bë paketa për tingarën të gjitha marrë, me çakmak, lef çakmak, korniza, çiftalia, lauta, gjitho gja. Dhe me thonë mund të bëj gjitho gja, ta shofi herë dhe të bëj. Ndjen një zakonisht mi aku me me të, sepse haroj gjithë shka. Haroj se jam burg, mendoj vetëm këta, edhe në darkë para se të legjom, mendoj që do bëj nesër dhe nesër, nuk kam që mendoj tjetër përveç asaj që kom mendu natën më parë, e kështu më rrallë. Kjo ka qenë për mu një ndimë shumë e madhe. Madje, për të gjitha ta që kanë patur sjellje të mira dhe dënimi që ju kanë mbetur është më pak se 2 vite, për herë të parë në sistemin e burgjeve, kanë nisur procedurat që të punojnë edhe jashtë. Do bat një kontratë me firmat në zonë në rrethin e Shkodrës, në qytetin e Komplikut, do bat një kontratë pune, e cila i lidh këta të dënuar me këto subjektet të cilat mas për përfundimit në nënshkrimit kontratë të gjithë dënuarit, të cilat kanë, si shë përmena me lartë, që kanë shumë pak 2 vjetë ose ma poshtë dënim të mbetur, do të punoj, do integrohen në shoqëri duke punuar në firma të ndryshme në zonë, në qytet, në Komplik ose në qytetin e Shkodrës. Mundohemi që të gjejmë aktivitete me prirje që të dënuarit kanë dhe me pjesëmarrjen e tyre ata që të mos ndjehen të mbyllur vetëm brenda dhe që të vuajnë kaq vite dhe të largohen. Ka nga ata që mësojnë edhe gjuhë të huaja. Gjithashtu kemi fundin profesional të gjuhës gjermane, që po ka një sukses shumë të madh, të dënuarit e pëlqejnë jashtëzakonisht shumë dhe janë shumë të impenjuar në të, gjë që na lumturon shumë. Por çfarë nuk kupton e gjithë kjo formë re e trajtimit të të burgosurve? Cili është qëllimi? Persona që mund të kuptojnë mbi vlerën e jetës së tyre, qartë që nuk janë këtu duke humbur vetëm kohë, që të reflektojnë bjetën e tyre, sidomos duke shkuar jashtë, që të mos friket fenë ma këtu mbrenë. Ne të gjithë e dim se të bësh gabime është njerëzore. Dhe gjithkush që gabon, duhet të paguaj edhe mbaj përgjegjësi për veprimin që ka bërë. Ajo që është e rëndësishme, për që gabimi të mos përsëritet e të kthehet në faj. Këtë mund të parandalojmë vetëm ne, duke edukuar, rehabilituar dhe duke i dhënë gjithkujt një mundësi të dytë. Rekuperimi i një person që ka gabuar është gjithmonë shpëtimi e të ardhmes e Shqipërisë. A don të shpëtosh të ardhmen e Shqipërisë, rekupero ata që janë në burg.